Dit për para viti 3, një zyrtare e kryeministrisë u arrestua duke transportuar drogë. Kaloi u bë zhur, po mbulu nga zhurmat e tjera. Mu më gjasi kur djajt kanë dalë nga shishet, sepse më gjasi që të gjithë kjo gam e zyrtarve të nivelit të dytë, s'po flasim për nivelit të parë tani ministra, nuk kanë frikë nga asgjë. Dhe fakti që nuk kanë frikë për asgjë, do të thotë që në mendjen e tyre kanë një garanci. Kush është garancia? Unë s'mund të them që ka garanci individuale për çdo zyrtar të nivelit parë apo të dytë në... Por garancia është që ligji nuk do të veproj mbi ta. Nëse vazhdon kështu, më ngjan që ky vit dhe vitet në vazhdim do të jenë të mbushura me ngjarje të tilla. Këto që kanë dalë kanë qenë raste aksidentale. Më parë është folur në media kryesisht nga gazetarët investigativ, që të cilët përgjithsisht flasin në format të koduara, pa përmendur emra, se normalisht ka dhe një farë përgjësie gazetareske për mos përmend emra, por është fol shpesh që ka pas disa ministra, shtëpitë të cilëve janë grabitur dhe nuk ka pasur denoncime për shkak se janë para korrupsione. 500.000 euro nuk i mban as një trafikant droge, as një biznesmen në shtëpi, trafikant drogës po. Po, para të pastër, 500 euro nuk mbahen në shtëpi, as një transaksion 500 euro nuk bëhet dot, nuk e bën dot edhe po deshe me para cash. Në shtëpi mbahen para për shpenzimet normale të familjes, po jo 500 euro. Në rastin konkret besoj që zyrtari, se këto para janë automatikisht të sekuestruar nga shteti. Kështu që zyrtari, kushdo që ketë qenë kjo zonja, si ka jemi kjo Klosi, apo kushdo tjetër, më mirë të mos është fare normale që thotë nuk janë të mia, sepse i ka që i ka të humbura. Më mirë të humbas vetëm parat, se sa të humbas të shkoj edhe vetë pas paras. Po, nuk është rasti, të paktën për Klosin, e cila duket se ka bërë një denoncim. Në çfarë thanash mbetet për ta verifikuar nga policia, po janë 404 të tjera që janë ende pa zot. Të shohim se prokuroria... Pastrusja diku i ka vjedhur. Ai që i ka patur nuk i del për zot, po kjo që i vodhi diku i ka vjedhur. Dhe kjo në prokurori i ka treguar. Problemi është, a do bëhet transparent? Sipas medias, prokuroria jo ka thënë që gjithmonë Alda Klosi i ka vjedhur, por këto janë edhe këto për të verifikuar pastaj thënit e saj. Nëse kanë dalë gjithë nga njëjta derë, do të shohim çfarë ndodh, do të ndjekim këtë ngjarje. Kjo pjesa e parë, si eksperta e tij, ne do të flasim në pjesën e dytë, kërkoj ndjes për këtë pjesë të parë ku u desh të merresh me një çështje të ditës. Ne do të kalojmë në publicitet dhe do rikthehemi të flasim për temën kryesore që kishim zgjedhur sot, që ka të bëjë pikërisht me shqiptarët dhe privatësinë tashmë të munguar për ta.